nga Parisi, me një ndëmje të zakonshme me shi. Faleminderit nga magjike që më bë të buzëqesh, sepse të jem e sinqert, mendova se u dambyll këtë vit me kujtimin e hidhur të tragjedisë së 13 nëntorit. Por siç e shihni, qyteti ende shkëlqen edhe jeta vazhdon, ndaj mënyra më e mirë për ta mbyllur këtë vit është me këngë të bukura, siç është edhe ajo që do të vijë tani nga Ergi Dini Pa Flym. Shijojemi, ju përshëndes. Immagino che poi sorrido pot po pot po tu me pre ed me fte te emozionie Prince, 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 Prince,